Përshëndetje, mirë se erdhët sërish në kanalin tim. Në video në sotme do të realizoj një make-up look me produkte drugstore ose produkte të lira që mund të gjeni mjaft lehtë në Shqipëri. Disa produkte unë kisha dhe disa produkte i kam bler tani, disa produkte që nuk i kam pas përdorur më përpara dhe doja të shikoja se si ishin. Por fillimisht do të filloj me hidratantin, i cili gjithashtu është drugstore. Do përdor këtë nga L'Oreal. Normalisht fytyrën e kemi të pastruar. I kam thënë dhe më përpara që këto hidratantët në formë gjeli janë më të mira për fytyrat mikse ose të ndryshme se sa të hidratantet në formë kremi. Të paktën unë për lëkurën time, këtë gjë kam vënë re. Ky hidratant nuk është se është ndonjë gjë kush e di se çfarë, por e bën punën e tij. Ai i neutrogenës në formë gjeli është më i mirë se ky, por thjesht ajo gjëja që më bezdis shumë është fakti që paketimi është si një tasë dhe duke qenë se unë bajthonj e kam shumë të bezdisme të fusë dorën aty. Ok, tani kalujem të fondatina. Fondatina është një nga të produktet e reja që unë bleva dhe është kjo nga Wet n Wild. Kam dëgjuar shumë review të mira për këto nga youtuberca shumë të njohura të huaja, kështu që thash ta provoja një herë. Faktikisht e kam përdorur dhe para dy ditësh. Nuk është hera e parë që po e përdor. Dhe nuk më duk keq. Nuanca që un kam marr është golden beige. Më pëlqen ta vendos pak këtu te dora, pasi ky aplikusi nuk e di se akoma se çfarë mendoj për këtë aplikusi. Dhe do ta marr me sfungjer. Mbulimin e kishte mesatar, kështu që unë tek këto pjesët e faqeve kur kam disa shenja, vendosa dy shtresa dhe duket mjaft mirë. Më pëlqeu edhe herën e parë që e vendosa, kështu që mendoj se kjo fondatin si një fondatin drugstore dhe për përgjita mendoj se ja vlen. Edhe më pëlqeu dhe që ngjyra më përshtat mjaft mirë, është pothuajse nuk është se kisha nuk është se kisha shumë nevojë të lyeja dhe qafën, por zakoni, gjithmonë duhet shkrirë pak. Kalojmë. Concealer do përdor këtë që përdor gjithmonë, dhe kjo drugstore, të të Maybelline. Concealeri është një nga ato produkte që mua nuk më pëlqen të shpenzoj. Nuk e di nëse e keni parasysh, po për shembull për një fondatin do shpenzoja dhe nuk është se do më dukeshe shtrenjtë të blija një fondatin $40-50. Po një concealer nuk e di. Është fiksuar që concealeri duhet të jetë i lirë. E faktikisht ky Maybelline dhe ai i Catrice, që është i preferuari im, e bëjnë punën shumë mirë. Madje është më mirë se ky. Gjithashtu bleva dhe këtë nga Wet n Wild. Më duk perfekte, pasi kisha dhe pjesën e highlighterit për të këtë brighten, për të ndriçuar pjesën e poshtë syve dhe për të ngjeshur concealerin, si dhe pjesën e
konturimit. E kam përdorur edhe këtë dhe më pëlqeu dhe më duket shumë, shumë e lëvërdishme, sidomos fakti që këtë 2-në-1 është shumë praktike edhe për udhëtime për gjëra. Muanca që unë kam zgjedhur është karamel toffee. Dhe ishte muanca më erë, e perfekte për mua. E vetëmja gjë që nuk më pëlqen, ja, se tani nuk kujtova, është se di kjo gjithmonë kalon nga kjo ana këtej. Dhe bëhet pak flutur. Dhe ta marrë me këtë fuqin që unë gjesh gjithmonë. Dhe kjo gjesh nuk më pëlqen që në ka shumë, shumë plura, se ndoshta në gjesha unë fuqin. Pak shumë. Tanën e verët nuk e kisha përvuar. Dhe përvoj të një për hëtë. Një duke, jo keq. Dhe kur vjetë e buzqeshës. Këta një gjithashtu do marrë dhe nga kjo, pjesa. Për vetulla do përdor këtë lapsin që kam filluar të përdor kohët e fundit nga ketris në numrin 3 duhet jetë, po veçtoj se tani e dini që unë më ke fiksoj kur numra të e mërë, është shumë rrallë, po 3 është. Ta pref pak, pasi është më mirë që ta kemi të prehur. Tani do kalojmë tek syt. Do marrë sërish nga kjo ngjyra. Këtu. Për të bërë një konturim të syrit. Më pëlqen shumë të përdor bronzer ose këto ngjyrat e konturimit për këtë pjesën e kockës së syrit. Mendoj se janë më të bukura se një shadow tamam, japin tamam atë shijen. Po me këtë ngjyrë do luaj edhe pjesa poshtë të syrit. Tani do të kalojmë tek eyeshadow. Dhe dua të them që nëse është një gjë drugstore që mua nuk më pëlqen fare, janë pikërisht eyeshadow. Nuk mendoj se janë të mira dhe ja vlen të harxoni para për to. Më mirë investoni në një paletë të mirë dhe më besoni që do t'ju zgjasi shumë, kështu që do t'i nxjerri dhe s'të nxjerri lekët e saja, sesa harxhoni lekët me paleta në për drugstore. Një nuk janë të pigmentuara shumë mirë, dy mezi sfumohen, tre nuk qëndrojnë mirë gjatë ditës, e kështu me radhë.
Të paktën ky është mendimi im si makeup artist. Tani, unë mora vetëm një single e shadow, pasi asnjë paletë nuk është se po më bindte dhe edhe në për review që pash në për YouTube, nuk më pëlqenin fare ato looket, nuk më pëlqenin se si dukej, nuk më pëlqente ato ngjyra. Nuk e di, nuk më bindte asnjë paletë për ta marr dhe nuk doja të shpenzoja lekë kot. Kështu që mora thjesht një paletë, një kështu e shadow take nga Catrice, që si ngjyrë ishte shumë e bukur, por jo ndonjë cilësi, kush e di se çfarë, dhe kjo ishte e re. Faktikisht kur e mora unë vetëm dy kishin ngelur, shpresoj të kenë marrë sërish nëse ju pëlqen dhe doni ta merrni. Nuanca është 230 Red Trending. Nuk e di nëse dua të bëj vetëm gjysmën e syrit apo të bëj komplet. Gjim forcë njëherë. Që shini si ngjyrë është shumë e bukur, po më është dashur t'i kthehem disa herë që t'i nxirja një pigmentim të denjë dhe shpresoj t'ja kem arritur. Një do përdor një blush nga Essence në nuancën 100 Indian Summer. Në fakt, blushi është shumë i vjetër. Nuk e di nëse do ketë më, por është i lezetshëm dhe blushet e esencës i lavdërojnë shumë. Si që shikoni, ka pigmenti. Ka dhe pak shkëllqim, gjë që mua më pëlqen të kë blushet të kenë pak shkëllqim. Mos u blushërova shumë. Momenti highlighterit. Highlighteri nuk është drugstore, por është një produkt i lirë dhe që mund t'a gjeni kollaj në Shqipëri. Është nga farmasi Terracotta Powder numri 15 dhe më ka pëlqyer shumë ky highlighter dhe kam qenë goxha e surprizuar prej tij, nuk prisja të ishte kaq i mirë. Nuk është ai highlighteri juaj intensiv, por të jep një shkëlqim shumë të këndshëm dhe për ditën mendoj se është perfekt. Dhe në darkë nuk është se shkiq, të jetë më tepër në ndriçim se sa shkëlqim. Dhe faktikisht ku kam vendosur këtë highlighterin, shumë prej jush më kanë pyetur çfarë highlighteri ke vendosur. Është ky. Dhe ju mund ta gjeni mjaft mirë në Shqipëri. Një çmim të mirë. Dhe me këtë mund të vendos një sa të doni. Përsa e së një herë nuk është shumë. Dhe tani po me këtë highlighterin do bëj pjesën për para të syrit që e lash bosh me qëllim.
rimedi që do përdor është kjo që përdor gjithmonë, nga Maybelline, Total Temptation, dhe rimedi është një nga ato produkte, do me thë një tjetër produkt, të këtë cili mua nuk më përqenë të shpenzve shumë. Për buzët do përdor një laps nga farmasi, në numërin 7. Nuk ka emër, ka thjesht një numër 7. Mendoj se përdorimi i lapsit përpara buzëkuqit e bën buzëkuqin të duket më i rregullt dhe buzët lehtësisht më të plota. Buzëkuqi që do përdor është sërish nga farmasi në numrin 4. Matte Liquid Lipstick. Me të të drejtën këto produktet e farmasisë për çmimin që kanë, mendoj se ja vlejnë. Dhe kjo gjëra është shumë e këndshme dhe shumë pranverore. Okej, për pikë falëton nuk do vendosë sot për ju, pavarësisht se mendoj se Crystal do dukeshin shumë bukur me këtë look, por dua që t'jetë një look që ju të mund t'a bëni dhe t'a karikrioni 100%. Unë po pres pak të më thajnë buzët, sepse mund të t'i kështu. Juve mund edhe t'i lini kështu, është shumë këndshëm, por mua personalisht nuk më pëlqejnë shumë buzët matë, besoj se e keni vënë re, dua gjithmonë një shkëlqim. Dhe do t'i shtoj një shkëlqim. Okej, mendoj se janë tharë. Do përdor një produkt që sërisht e bleva të ri, është një buzëkuq nga Catrice Power Plumping Gel Lipstick. Nuk e di nëse është vërtet plumping, por sikur të japi një përshtypje, ndjesi jo, sepse nuk është nga ato që pickojnë. Dhe nuanca që kam zgjedhur është 020. Dhe më pëlqen shumë, sepse në fakt kjo është më tepër si lip balm me ngjyrë se sa si buzëkuq. Mund ta përdorni kollaj dhe për përdita thjesht të vendosni këtë për t'i pasur buzët e hidratuara dhe me pak ngjyrë. Unë ashtu e përdor dhe më pëlqen shumë këto lloj lip balmesh kështu. Kështu që jo po sot da përdor thjesht për pak shkëlqim. Po vendos vetëm në mes, sepse e hapi pak ngjyrën e buzëkuqit. Që të krijoj ato efektin ambre. Si ju duket? Mua më pëlqen shumë. Më pëlqen të shumë dhe versioni matë, jo se ishte keq, po. Po them të drejtën, më pëlqen pak më shumë. Nuk e di cili ishte i preferuari për ju, komentoni poshtë. Dhe kjo ishte rezultati final. Mendoj se ka dalë mjaft mirë. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të më ndiqni në Instagram. Deri herës tjetër, miru pafshim!